Komanda rajonale perëndimore e Këforit ka përfunduar një stërvitje të zhvilluar në kampin Villaggio, e cila kishte për qëllim vlerësimin e gatishmërisë operacionale të njësive dhe testimin e procedurave për dislokimin e shpejt të mjeteve dhe kapaciteteve. Stërvitja e titulluar paraqiste një sër aktivitetesh të përbashkëta për të menaxhuar krizat dhe për të mbrojtur sigurinë publike të kryer nga kontingjente të ndryshme kombëtare të caktuara për Këforin, thuhet në deklaratën për media. Këto stërvitje përfshin kontrollin e turmave në trazira, heqjen e pengesave rrugore, evakuimin mjekësor me helikopter, evakuimin e ndërtesave dhe vendosjen e përforcimeve të trupave. Komandanti Këforit Ozgan Ulutash ka thënë se këto stërvitje janë të rëndësishme për misionin e Këforit për mbajtjen e paqes. Përfundimin e stërvitjes paraqitet një arritje të rëndësishme në përpjekjet tona të vazhdueshme për të ruajtur një mjedis të qetë dhe të sigurt për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë nën mandatin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Përkushtimi dhe profesionalizmi i shfaqur nga të gjithë pjesëmarrësit ka qenë shëmbullor dhe pasqyron përkushtimin ton të palëkundur për të kontribuar në sigurinë e qëndrueshme në mbar Kosovën, u shpreh komandanti Këforit Ozgan Ulutash.